Ekstra lirë në Interex, krem kuzhine Mildej 1,59 € oriz 1 kg 1,49 €, sugjuk shtëpia kilogrami 3,39 €, krah pule kilogrami 2,29 €, lëng receta e gjyshës 1,89 €, salcë domatesh 99 cent, pashtet pikante 59 cent, biskota 99 cent, per wall 2 litra 3,99 €, ngjyrë për flok L'Oreal 5,29 €, tenxhere graniti 8,99 €, frites pavaj 29,99 €, set kopshti 129 €, peshqir 1,79 €, trenerka të poshtme për meshkuj 4,99 €, papuqe për femra 5,99 €, qorap tripal 99 cent, valigje 14,99 €. Interex, ekstra lir, ekstra mir.